A di sa bukur ke fol tash? Shumë bukur. E pse i ke të 20? Po në 20 i kam se ato i kam shoqërore. E një veç më takon mu. E këto 19 tjera? Këto 19 i kam veç shoqërore. A din këto 19 që ti Po, i po, ke? e din, e din. I ke kallzu? Po, normal, E unë pse jam nuk i drejt shumë. A duhet mi besu këti, Shefqet? Është kjo jetë është sikur ajo loja e shahut, si cili e lunat lëvizjen e vet. E Po ti thuj çfarë- ti, Shefketit bëjna një pyetje, pse thuj e mbron kralicën? Po, i men, pse mbroni mbretneshën? Shefket, pse e mbron ti kralicën ti? Si pas lojës shahit, mos e përmend shahin. Pse e mbron kralicën? Shiko, njeriu këtë jetë duhet të jetë pozitiv, do të të luan në mënyrë pozitive, në formë shoqërore, e jo në atë qëllim që si ta zonë tjetrin matë. Unë kam respekt, normal si duhet mi nderu, kush nuk e nderon një femën, nuk e ka nderu as vetë veten, po tash kuptojmë hajgara është hajgare, po me gjithat respekt për si cilin, kush e ban një vepër të mirë, e mira ka thonë, unë nuk zgjedhi gjeni është mashkullore apo femërore, po vetëm të jetë fjalë nga zemra, vetëm për zemrë.